Për këtë flet ky, se ka rënë dakord me Ramën. Urdhëroni. Çoje pak sipër, të lutem shumë. Po, mirë. Ka rënë dakord me Ramën. E dyta, pse ja ke bërë për 3 vite? Se është çmenduri. Merru me këto, se do të më çmendësh. Sqaroj ati kurvi, kurve, nuk e më thot kurvi, kurve, e ka plot, kjo është gjuha e tyre, apo, që nuk do të hap procese të reja se nuk lejojnë financa. Në orën 18.09, Ervis Berberi, okej. Në orën 18.09, Lubi Balluku. Qa janë këto supervizione që pas ke hapur ti? Në orën 18, 18.10, Ervis Berberi. Po, janë për 3 vite, janë të mirëmajtjes, në 18.10, Lubi Balluku. Kanë mirëmajtje të supervizion. I ke hapur ti. E po një do ta marrë edhe, shifeni vetë tani. Nuk mund ta shqiptoj. Shikoni çfarë gjuhën. Shikoni gjuhën. Çfarë llumi në zyrat e qeverisë. Do ta marrë një super se ja ka premtuar rëja. Shiveni këtu. Ja ka premtuar Rama.